Tash kemi ardhë në treg për me e pas se qysh janë çmimet e produkteve dhe ofër mi e kam një tregtar i cili do të na tregoj për këtë pjesë. Përshëndetje Indi. Përshëndetje. Ma tregon emrin edhe mbi emrin. Mehmet Ademi. Mehmet, qysh janë çmimet e produkteve që ti shef? Sa kanë ndryshuar? Me në vitin e kaluar, për shembull shtatorin e vitit kaluar. Po thuj se çmimet janë njësoj. Tash është sezona e prodhimeve vendore. Domethënë mos janë prodhime vendore, çmimet janë më të lira. Se nuk importuan, domethënë është prodhime vendore, çmimet janë më të lira. Domethënë është thuj se 90% janë prodhime vendore. E kur të domethënë përfundon sezona prodhime vendore, domethënë ato të importet domethënë janë pak më shtrenjtë. Së është dëvonë, është transporti, është nuk i kena përdi më vendere. Do matja është një soj, trangujt një soj, patatja, tu i se pak ka ndryshu më vitin e kalun, tu i se 10-15 cent kilogram, dhe që kusht tjetër. Sa kushtojnë tash patatja? Patatja kushtojnë dikun 50-60 cent, vitin e kalun ka qenë 40 cent. Do matët sa kushtojnë? Do matët, karota, qmimi një soj si vitin e kalun, si tash 70 cent të dhejt është karota, 70-80 është do matja, Vasisht se qësh është gjepi konsumatorit, është edhe, në më thonë, edhe konsumimi, si të ko konsumatorit pare, në më thonë, konsumar ma shumë. Ju sojnit knashin në shqitje që i keni brenda një dite, për shambu? Po, në më thonë, është fundi sezonës, është mesi mujt, në më thonë, në mbore kretë, në më thonë, bishë mirë, nuk është kesh, po edhe kesh, mirë jo, po edhe kesh, në më thonë, një mesatare, vasisht që është krizë ekonomike globale, mirë është. Po produktet e tjera që janë shështu, sa kanë ndikuar në punën që ju e bani, për shembull, ndoshta edhe kajve që i blini, për me ishi produktet? Po na e blini atë ambalazhu me mali, nuk ambalazhojmë, do më thoni blini atë ambalazhu. Si do matën, si trangu, si ato, do më thoni blini atë ambalazhu me, si blini, nuk i ambalazhojmë na. I blini, do më thoni, pej produktet me ambalazh. Po ma që ndikuar në ato, pa, po, përgjësi është mirë. Mirë me thonë. Ju zakonisht keni shit veç vetë, a keni pas na i herë punëtor me vete? Po jo, se nuk s'kem pas nevoj me pas punëtor, se do me thonë e përvalojmë kësoj punës edhe në këtë hapsinë që kena këtu, do me thonë e mbizotrojmë hapsinë në vendin punës, varsisht edhe kushte që kena këtu, se nuk janë të mira të punës, po mirë është prapë. Faleminderit shumë. Djalin pa i ndyrë, vjetë e kena shi 2 evre gjysë, se vjetë o bo 3 e gjysë. Me i ndyrë e kena shi 3 evre, 3 e gjysë o bo 4 evre, Pse keni ndryshu shmimet e produkteve? Po, ka ndryshu se ju shtrajtu e këto ushqime që i hajnë lëpt. Për që e mëllë një dukte të linë, vjetë o blejnë evre e gjysë, si vjetë 3 evre është. Për atë arsuje. A ka ndryshu dhe produkte tjera, cilat ju shemë? Po, që shjo, po. Cilat për shemë? Për shemë, të të lina, sane, qëto produkte që i ushqim, ju shtrajtu për një evre e gjysë. Për atë arsye është ajtu edhe djathi. Apo ka interesim njerëz, a mos po vrenë që ka ro interesimi ose apo blenë, na shti ma pak, ta shkrasu me sa kanë blenë. Po jo, po është mirë, se kjo është prelim vendor, nuk ka plashak, nuk ka adin produktet dvojt palmes, nuk ka. Në në qa shesëm, shesëm katunit, djath katunit për shemën. Sa po jeni të knoshin me fitimin që po e nxani, mbra një vite për shumë? Po mirë është, nuk është keqë, se të interesu më ka shumë. Që ta mishteri që i kena pas vjetë edhe si vjetë i kim. Edhin, një shtajtu produkte për shemëll që jenë në për shqitore këtu vajtë palë, mëse këtu një shtajtu këgjasi shumë, ma shumë e marrin këta.